18-vjetor pasi vrau babajnë e vajzës me të cilën kishte qenë fejuar 2 vite më parë, si dhe plagosi nënën e saj, policia e kryeqytetit ka arritur të arrestoj 38-vjeçarin Altina Luku. Burime nga policia bëjnë të ditur se Altina Luku u arrestua rreth orës 3:20 minuta të mëngjesit, duke u bdhirë hëna, pranë fshatit Prush, ndërsa arma e krimit u gjetë hedhur mes shkureve në zonën e Kodër Kamzës. Më herët, gjatë mbrëmjes së të dielës, policia arrestoi edhe babain e autorit të vrasjes, Skënder Alukun, pasi gjatë një kontrolli të ushtruar në banesë u gjetën edhe u sekuestruan 170 fishek luftarak. Mëngjesin e së dielës, Altina Luku qelloi për vdekje 59-vjeçarin Lutfi Xhaferi dhe plagosi bashkëshortin e tij, Naime, 55 vjeçe, e cila ndodhet jashtë rrezikut për jetën.